Faleminderit shumë kryetar, unë falenderoj për pyetjen që i adresova unë ministrit, ai më përgjigj tani. Minister, pse nuk i keni njoftu zyrtarisht bujqit edhe fermerët që është anulu aplikimi për grande që ka përfundu me 1 mars të vitit 2021? Domthonë, fermerët dhe bujqit nuk e din që ai grand është anulu, e para, e dyta. Unë nuk thash që nuk ka kontroll, po shpreha skepticizmin tem se si do të bëhet kontrolla në teren, kur më kanë fillu mbjelljet e kulturave bujqësore të vjeshtore, që tash e dim të gjithë. Dhe tjetra, unë ndoj që për papërgjithsinë institucionale të zyrtarve, të institucioneve tona, nuk guxojnë në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë të psoj bujku dhe fermeri Kosovës. Dhe e treta, ju e dini që në fazën e fundit kanë apliku 3559 bujq ma pak. Kjo është një dëshmi e qartë që... Vendimi është marrë, vendimi është publik, edhe gjithë vendimet që i marrun si minister do thotë janë publike, edhe do thotë vendimi është publik, çdo vendim që marret mbahet publik, edhe do thotë plasohet në webfaqen e ministrisë. Ndërsa çështjes rreth asaj së dekurajimit ose rënies së numrit të kritereve, gjithë ne jemi dëshmitar ose të aplikimeve. Gjithë ne jemi dëshmitar të abuzimeve të mëdha në Ministrinë e Bujqësisë. Ekziston konsenzus shoqëror që mënyra e menaxhimit të subvencioneve të granteve është mënyra më abuzive dhe më e keqe që ka ekzistuar nga qeveritë paraprake. Kjo formë e tillë duhet të ndërprehet, edhe ne kemi kriju kritere të reja. Gane ka pas numër më të madh për shkak se mali është subvencionuar për grur, e praktika kur mali është subvencionuar për grur, në dhëheqjen e Ministrisë Bujqësisë nga ana ime ka marrë fund.